që s'ka pas vërteta në karakter ose në shumë. S'ka pas vërteta, për nuk ka qenë e vërteta jote si pas ose që ti thua. Po jo, arsum. Se unë për shumbull them, unë kam qenë me të vërtetën ti me qenë fillim, kru që sërse do të ndryshoj asnjë gjë. Edhe kur kam gabuar, edhe kur e kam knaqur fare. E di që është unë ka ardhur. Ndërsa ti e me idenë që ke luajtur. Po. Dhe s'ke qenë i vërtet, kështu që prandaj do kesh dyshime, a do e kisha ndruar apo jo. Po, mund vjen keq vetëm për disa raste, ku i pjesë e madhe banorëve kanë pas, vërtet kanë pas shumë vlera, shumë vlera, dhe nuk ja kam shpreh kurrë. Për në sy, asë mas syve, kur. Se zdosha me i dhan, se stohet vëmendje, po zdosha me arrit vlerat, e kupton? Ma shumë. Duke a thonë, për shumë, mund të thosh se je shumë pozitiv, ose je shumë i dashtën. E disa këto, për i këtë vjen keq. Pse zgjodhe këtë mënyrë? Se s'ja kam thonë kur, për i këtë vjen keq. Që ata realisht e kanë. Po pra, pse zgjodhe të mos e thuash? Po tani, unë do lusha me mënyrën që unë në qo se i thosha këtë fjallë, këtu kena pas banorë që i kanë thonë këtë fjallë. Ja kanë thonë një tjetët, ja kanë thonë banorëve. Fjallë të mira flasë. Unë ja kam thënë gjithve. Ke pas banorë sa të dush dhe, që ja kam thonë edhe kur vjen puna. Nuk ecën. Po ja, mos i ecën. Nuk ecë ma të njërë. Nuk është ajo të ka litrojë, si me thanë, joti, nuk ka kërë ajo pjesë. Pra, po gjithë si jetë, apo varësisht se e thash. Okej, okay, okej, okay. Po s'ke pas atë ka litrojë, ata e kishin primare atë gjo. Veç me i thanë gjarët e mjera tjerve, visi, fëtinia. Ariana, Ke banorës, kur hinë robi mi përmenë. Pra njërës ishin të vërtet, edhe ishin dashtën me tanë, edhe i thoshin me shfjallë të mira, po